Tirana u trondit nga një atentat mafioz me tritol. Makinës e një 27 vjeçari është vendosur një bombë me telekomand në makinë, e cila u aktivizua gjatë lëvizjes. Gjërja u shënua në orën 13:35 të kësaj të shtune në rrugën Sauk Teg në Tiran. 27 vjeçari Aleksander Sadikaj po qarkullonte me automjetin e ti. Rreth 150 gram ka qenë sasia e tritolit vendosur në pjesën e përparme të makinës së Sadikajt, e cila shpërtheu gjatë lëvizjes duke shkaktuar flak masive, tym dhe kaos. 27 vjeçari tentoi të dilte nga makina me një këmbë të gjumtuar, plak të shumta në trup dhe gjakderdhje. Me njëherë në vendngjarje mbërriti ambulanca e cila transportoi Aleksander Sadikajn drejt spitalit, por ky i fundit nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra dhe brenda pak minutash ndroroi jetë. Aksi Tiran-Elbasan u bllokua totalisht teksa forcat shumta policie blinduan gjithë zonën, mes të cilve edhe drejtori i policisë kriminale në Tiranë Tonin Vocaj. Efektivët e policisë ndodhen në vendngjarje për të hedhur më shumë dritë mbi rrethana që çuan në humbjen e jetës së 27 vjeçarit.